Protesta erdhi ne plera në Verrin nuk duam. Kjo ka marr fund, ne do vdesim dhe nuk dorëzohemi. Ta diket të qartë se Armando Subashi na premtoi që nuk do t'i bëj. Nuk i bën. Administratori zonës që s'na ka mbështetur fare, s'është dukur njëra që janë gjallë apo s'janë gjallë këta banor. Edhe tha nuk do bëhen. Ne i se i na mblodhi një komision atje, edhe na tha. Arsyeja tham ne që ne nuk duam plerat, tha. Plerat nuk do me shkrim, i thash unë, thash vetë se qesh përfaqësues aty, ma jep na jep me shkrim thash. Unë tha nuk mund të flas dot para, nuk dal dot para Edi Ramës tha. Kështu që Edi Rama tha nuk do bëhen tha. Po mirë thash unë. Në këto kushte juve do vazhdojnë protestat? Do vazhdojnë protestat, disa të pesë mëre, deri në frymën e fundit. Dhe Armando Subashi mos justifikohet as për një gjë më të vogël, sepse policia e dërgoi. E shtreu që kjo tokë është pronë familjes Evrioni. Le të jetë. Evrioni mund të ndërtojë edhe raketa personale aty dhe të lmoj popullin. Administratori po e blen kanceri me lek. Dhe ai Subashi dhe kryeministri po e blen kanceri me lek dhe po e japin këtij populli. Neve qumësh na ka thënë që sot ai blektorist, neve po u ndërtua plerat atje, neve nuk vimajm qumësh. Perimet arsisoj. Lopët ku do të çojmë? Me çfarë do ushqemi? Fëmijët i kemi tërë me shkollë flas dhe i kemi tërë nëpër shtëpiat. Ku do jetojnë fëmijët? Mirë se ne i mbaruam. Po këta fëmi, ku do hanë, ku do jetojnë? Kush do t'i mbajë? Ni prembesa. Atëre po i ndëtojmë. Po me mikrofonin ton aktivistit shoqërisë civile Napoleon Laskës, mund të thoni diçka lidhur me këtë problem? Përshëndetje, kryetari i bashkisë dje në një lidhje direkte tha që është bërë konsultim me publikun, banorët janë dakord etj. Para të gjitha kamerave. Ndërkohë ne jemi këtu me banorët, është bërë këtu konsultim për ndërtimin e implantit. Pra, një zë i miratohet që këtu nuk është bërë asnjë konsultim me publikun. Kryetari i bashkisë pa që implanti plera do ndërtohet në fshatin e ri. Ndërkohë që shohim një dhunë dhe një terror policor të vazhdueshëm ka filluar që dje me kërcënime gjatë gjithë natës, është pa precedent. Ta banor sot janë mbledhur dhe në solidaritet me ata djemë nëna që sot janë në polici, janë arrestuar. Për proteste palishme, le të themi, dhe ndërprerjet mjeteve transportit rrugë. Ndërkohë që aty nuk ka rrugë, në vendin ku ishte duke u zhvilluar protesta. Po themi, këta njerëz kanë qenë thjesht në shtëpitë e tyre, duke mbrojtur jetën e tyre, e drejtë e cila garantohet edhe nga Kushtetuta e Republikës Shqipërisë dhe nga gjitha komitetat ndërkombëtare, ndërkohë që vinë, arrestohen, dhunohen, kërcënohen, por ajo që shoh sot është e mrekullueshme. Këta banor janë të vendosur, nuk tremben nga asnjë lloj kërcënimi dhe ne kemi ardhur. Do të mbështesim derisa në këto kushte ju do të vazhdoni. Në këto kushte do vazhdoj protesta, në këto kushte dhe nëse agravohet situata, protesta do vazhdoj deri në fund. Impiant plerash nuk ka për të bërë në Verri. Dhe jo vetëm Verri, po në fushën e Myzeqes. Faleminderit. Banorët kanë përfunduar në spital. Mund t'i pyesni të gjithë. Kanë përfunduar në polici. Por siç e shikoni, ne nuk jemi dorëzuar. Gjë e parë që unë duhet të shtoj është se banorët tu sot janë për të solidarizuar me personat të cilët janë arrestuar nga policia, gjithashtu edhe me personat të cilët kanë përfunduar në spital, por problemi jonë më i madhë është edhe do të mbetet ndërtimi i inceneratorit, të cilin e kundështoj me forcë, me protesta paqësore, deri më sot, por si që shikojmë nga ana e shtetit, dhuna e policisë nuk ka ndalur dhe këta njerëz janë duke vuajtur pasojat e një policie që ka kaluar nga kanabisi dhe është bërë policie plerave. Nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë protestat tona me dinjitet edhe do të tregojmë se do arrijmë rezultatin ton. Nuk do të nënshtrohemi dhe inceneratori plerave nuk do të ndërtohet në Verri dhe nuk do të ndërtohet në Myzeqe. Falenderit.